Zoti Hasa, patja do të japu më procedurë, lëro salën. Lëro salën. Lëro salën, zoti kryetari grupin zire deputetin Bresh. Do të ja fjallin me njëherë sa deputeti Hasa të liroj salën e zbatim të vendimit bjurosë partisë. Të bjurosë kuvendit. Duar të rokitje për... Hasa liro salën. Liro salën. Zoti kryetari grupit kontribo për të zbatuar vendimin për të liruar salën dhe për të mos ambajtur peng deputeti grupit tënd parlamentar Hasa. Procedura do të vazhdoj, ju lutem, procedura do të vazhdoj kur deputetit liroj salën. Peng seancën nuk mund të mbaj një deputet, peng seancën nuk mund të mbaj asë një grupë parlamentarë. Absolutisht si pas regulores. Deputeti Hasa të liroj salën. Në kushtet që për herë të katërt nuk zbatohet vendimi marrë për përjashtimin e deputetit Hasa në sala e parlamentit për 10 ditë, ndërpres seancën, seanca vazhdon në orën 6 mbasdite.